Ditën e djeshme janë krijuar disa vatra zjarri në fshatrat e Durrësit. Si përfaqe me shkurë, ullishtë dhe pyje në sheta edhe rushku kanë qenë në mpushtetin e flakëve për disa orë me rallë. Lidhur me situatën e krijuar nga zjarret në vend, Instituti i Gjeoshkencave, Energjisë, Ujit dhe Mjedisit ka përcaktuar zonat në rrezik në vijimsi. Nga e shtuna pas dite deri të dielën, pritet një nivel i lartë rreziku në pothuajse të gjitha qarqet e vendit. Vetëm në qarqet Dibër dhe Durrës, niveli i rrezikut është i moderuar. Megjithatë, në këto dy qarqe pritet rrezik i lartë vetëm në zonat e lokalizuara, konkretisht në Dibër në Perëndim dhe në Durrës në jug. Saksioni IGJEUM duke nënvizuar se rreziku pritet të jetë më i lartë ditën e sotme. Ndërkohë, Ministria e Mbrojtjes ka paralajmëruar se kushdo që me veprimet e tij rrezikon të shkatërrojë natyrën, do të vihet përpara përgjegjësisë penale.